Dorn se ishte paralajmëruar se KQZ-ja do të i shpallë rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve në fillim të kësaj jave, pas përfundimit të rinumërimit. Një gjë e tillë nuk pritet të ndodhë të paktën brenda 72 orëve të ardhshme, kur Gjykata Supreme duhet të japë një përgjigje ndaj ankesës së lëvizjes vetëvendosje për 392 pakut e votimit nga diaspora. Kemi marrë konfirmim se në Gjykatën Supreme është parashtruar ankesë ndaj vendimit të një ditë të mehershme të panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, prandaj rezultatet pas procesit të rinumërimit nuk mund t'i publikojmë në këtë fazë. Rezultatet nuk mund të publikohen pa një konfirmim në këtë rast nga PZAP dhe nga Gjykata Supreme se nuk ka ndonjë çështje në shqyrtim. Përmes një komunikate, vetëvendosje ka dhënë arsyet e dorëzimit të ankesës në Gjykatë Supreme. Në të thuhet se gjatë kohës së rinumërimit dhe ende pa u shpallur rezultatet përfundimtare, në adresë të KQZ-s kanë ardhur edhe 392 pako me fletëvotime të bashkëdhetarëve me të drejtë vote, të cilat nuk janë numëruar nga KQZ-ja dhe janë hedhur poshtë nga paneli për ankesa dhe parashtresa. E drejta e votës si e drejt kushtetuese dhe universale duhet të mbrohet dhe të respektohet, ndërsa çdo votë e ardhur në adresë të KQZ-s dhe e nisur nga votues të regjistruar dhe brenda afatit duhet të numërohet dhe të përfshihet në rezultatin përfundimtar. Vetëvendosje ka adresuar kritika ndaj panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, duke thënë se është faktori kryesor që ka shkaktuar zvarritjen e publikimit të rezultateve me vendimet e tyre arbitrare. Por Mul Desku nga paneli për ankesa dhe parashtresa ka mohuar akuzat e vetëvendosjes, duke thënë se paneli përbëhet nga zyrtar profesionist, të cilet kanë vlerësuar se 392 pakot e diasporës nuk duhet të numrohen. Ne nuk komentojmë akuza e kundër akuza, sepse ne jemi profesionist, jemi në socion zbatus të ligjit edhe me nuk e thëmë këto para opinionit për të justifiku punën dhe lishmërin që ka punu gjatë marrës së vendimit të panelit zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, por paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa me gjithë përkushtimin ka punu në zbatim të ligjit, mbi bazë të gjitha atyre provave dhe fakteve që i kanë parashitur palët në ankesat e tyre, edhe jemi shumë krenar në zbatim të ligjit gjatë gjithë këtij procesit zgjedhor. Janë bërë pothuajse 2 muaj që nga përfundimi i zgjedhjeve, por ende nuk ka ndodhur certifikimi i rezultateve pasoj e ankesave të një pasnjëshme të subjekteve politike. Së fundmi, rreth votave nga diaspora janë përplasur vetëvendosje dhe nisma socialdemokrate. Analisti politik Artan Murati vlerëson se subjektet politike po i shfrytëzojnë të drejtat e tyre ligjore. Procedura shumë e gjatë e numërimit votave pas edhe të rinumërimit është duke shkaktuar një efekt negativ të zgjedhjeve. Normalisht lufta me mjete juridike cila po bëhet, sidomos mes lëvizjes vetëvendosjes dhe nismës, është legjitime me vetë faktin se janë duke u bazuar në legjislacionin aktual. Murati, i cili për një kohë të gjatë ishte monitorues i kuvendit, shpjegon edhe hapat për krijimin e institucioneve të reja pas certifikimit të zgjedhjeve. Presidenti brenda 30 ditësh duhet ta thrasë këtë seancë, mirëpo nëse nuk e thret presidenti, atëherë këtë seancë mund ta thretë edhe vetë kuvendi i Kosovës, gjithsesi kryesia e vjetër e kuvendit të legjislaturës së 6. Në momentin kur përcaktohet dita e mbajtjes së seancës konstitutive, kjo seancë udhëheqet nga deputeti më i vjetër dhe asistohet nga deputetja më e re. Fillimisht votohet për kryetarin ose kryetaren e kuvendit, i cili nominohet nga subjekti fitues, më pas zgjidhen nën kryetarët dhe kësaj konstituohet kryesia e kuvendit. Kjo i hap rrugë votimit të qeverisë, i cili bëhet me shumicë të thjeshtë. Pas vendimit të Gjykatës Supreme në lidhje me ankesën e vetëvendosjes, subjektet politike nuk kanë të drejtë për ankesa, bëjnë të ditur në PZAP.